Bashkimi u bë për interesa personale, avokati Idajet Beqiri shpërthen ashpër ndaj Gaz Bardhit. Avokati Idajet Beqiri thotë se bashkimi i gazmen Bardhit me Sali Berishën është bërë për interesa personale. Ai u shpreh se Bardhi dhe grupi deputetëve që mbështesin janë pa parti dhe duan që të zënë një vend në listat e kandidatëve për deputetët për sjelljet parlamentare të vitit 2025. Sipas tij, Bardhi po i nështrohet Berishës dhe po pajtohet me krimet që ka kryer ish-kryeministri. Problemi është që ne tashmë që vendi realisht ka mbetur pa opozitë, të zyrtarizuar opozitë vendi ka. Opozitë bëjnë intelektualët, forcat e tjera të vogla politike, edhe vota akademike. Opozitë bëjnë dhe pushteti i katërt, media vendit opozitë ka, por ata zyrtare nuk ka. Duke mos e pasur këtë opozitë zyrtare, si është katandisur sidomos Partia Demokratike, e ndarë në shumë çika dhe në përgjëra që janë edhe mëdhore. Në aspektin politik, ka ndëgje shumë të mëdha, aq më shumë që mes fetes bën luftë civile, ishte vërtet e tmerrshme, e vranë dhe plagosën njëri tjetrin. Ndarja ishte radikale. Të gjithë shqiptarët, ata që kanë moral, thonin që ata nuk bashkohen më, interesat të bashkojnë. Kuptojmë që me që po afrohen zgjedhjet të gjithë këta deputet që ishin të ndarë në tre pjesë, ata të Partisë Demokratike Zyrtare të Bashkës Foltore, por dhe këta të Bardhit që ishin pa parti në një situatë të tillë, Bardhi po menton perspektivën e vetes së tij, por dhe të grupit të deputetëve që dëgjojnë të vendin që të kandidojnë me qëllim që të sigurojnë një mandat tjetër. Po shikojnë interesin e vetë, ku mund të zënë një pozicion në listat që do bëjnë kryetarët e partive. Ajo qas tek Foltoria me atë grupin e vetë, por është një qasje mekanike, shumë e rëndomt, bie erë të pistë. Nga një anë thua mbështes pak, nga një anë tjetër të thua është të bashkohemi me grupin e Foltores, jo vetëm në ushtrim, po pajtohet me krimet e ti. Ai ndryshe fletë, por Bardhi ndryshe po vepronë. Vijën e kuqe që nuk bashkohesh me Berishën ishte non grata, tani e ke. Përveç non gratës ka nën kuriz akuzë për korrupsion të lartë shtetëror. Çfar po bashkon tani përveç interesit personal, ka mëktu interes politik, interes opozite, për të realizuar ndryshimin e qeverisjes, theksoi avokati.